أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين الله عز وجل falenderojmë falen dhe ndihmën vetëm prej Tij kërkojmë paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familja e tij të pastër të ndeshme, shokët e tij të drejtë dhe besnik, dhe të gjithë ata që rrugën e tij e pasojnë deri në ditën e gjykimit. Allahu të jemi falendërues që na ka përzgjedhur nga mesi i robërve të tij, na ka begatuar dhe na ka nderuar me udhëzim në Islam, na ka begatuar dhe na ka futur në mesin e robërve të cilët i nënshtrohen dhe vendosin kokën e tyre në sejdë vetëm për Allahun Azza wa Jall. Na ka bërë prej atyre të cilët i nënshtrohen pejgamberit të tij dhe urdhrave dhe sunetit të tij dhe ndjekin atë rrugë, dhe lutem atë që të na mundsoj ta shohim të vërtetën në vazhdimsi si të vërtetë deri në momentet e vdekjes dhe ta ndjekim atë, si dhe ta shohim devijimin mos i devijim dhe t'i largohemi atij. Sepse robi pa mbështetjen e Allahut Azza wa Jall nuk ka mundësi që ta kaloj rrugtimin e tij në dynja, e pa ashtu nuk ka mundësi as ta kaloj rrugtimin e tij nëpër urën e siratit në botën tjetër, ku edhe rrezikohet të rrshqaset, bjen në xhehenamin e thellë dhe dënohet, nga ku pastaj është vështirë të shpëtoj. Por ky udhëzim dihet se Allahu Azza wa Jall ka përmendur në librin e tij që këtë udhëzim nuk ja jep kujtdo, dhe e ka përmendur që sa herë që dikush ja kthen shpinën ajeteve të Allahut Azza wa Jall, atëherë Allahu fuqiplot e braktis, dhe sa më shumë që ja kthen shpinën, aq më shumë e braktis Allahu fuqiplot, dhe i tilli pastaj përfundimin e ka drejt devijimit dhe drejt lajthitjes nga feja Allahut Azza wa Jall. Prandaj neve duhet ta mësojmë, ta dimë kush është suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, cila është rruga e tij që duhet ta ndjekim, cilat janë fjalët e tij të cilat duhet t'i praktikojmë dhe duhet t'i jetësojmë në jetën tonë, cila ishte jeta e tij e të dërguarit fisnik që na mëson rrugën më të sigurt dhe rrugën më të drejtë për të arritur të kënaqësia e Allahut fuqiplot. E kjo gjë mund të arrihet vetëm atëherë kur njeriu e mëson realitetin, e mëson sunetin, e pastaj edhe nënshtrohet atij dhe punon në bazë të këtij suneti, sepse e kundërta e kësaj pastaj përfundon njeriu në grupin ghayril maghdubi alejhim, në grupin e atyre me të cilët Allahu Azza wa Jall është i zemëruar dhe i hidhruar. Duke folur për jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kemi arrit në vitin e 9 të hijretit, në vitin kur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i erdhën një numër i madh i delegacioneve për ta pranuar Islamin dhe për ta dëshmuar atë nënshtrimin e tyre ndaj pejgamberit të Allahut Azza wa Jall. Dhe ky fakt erdhi pas çlirimit të Mekës, për shkak se fiset arabe e prisnin se çfarë po ndodh me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç tregon Amr ibn Salama al-Jurmi radiyallahu ta'ala anhu, thotë se ne kemi qenë fisi jon ka jetu në një rrugë tranzit, pra ku kanë kalu njerëzit shpesh në rrugtimet e tyre mes Mekës e Medinës, dhe ne i pyesnim vazhdimisht se çka është të ndodh, do të thotë për lajmet e njerëzve, çka është puna me këtë njeri, pra për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ata na tregojnë se ky person po pretendon se e ka dërguar Allahu dhe i ka shpall atij ajete dhe Kur'an, dhe na i lexojshin her pas here ajetet, thotë unë i mësojsha këto ajete, të cilat zinin vend në zemrën time. Ndërsa në anën tjetër thotë fiset arabe prisnin se çka po bëhet. Thoshin lëreni ato me popullin e vet. Nëse ai fiton karshi popullit vet,
atëherë e dim që është pejgamber i vërtet. E kundërta e kuptojmë se nuk është e tillë. Dhe kur ndodhi çlirimi i Mekës, thot atëherë shumica e njerëzve e fisë arabe shpejtuan e nxituan që me ju bashkangjit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në mesin e atyre thot ishte edhe Im'at, pra baba im, i cili ish kryetar fisi dhe shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe pas kthimit të tij na tha: "Ji'tukum wallahi min 'indi an-nabiyyi haqqan." Tha, "Pashallahun kum jam të ardh nga pejgamberi i vërtet." Dhe e kishin kuptuar do të realitetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Gjatë vitit të 9 të hijretit, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e lëshoi Medinën dhe nuk doli asnjëherë nga Medina, përveç në betejën e Tebukut, për cilën kena me fol inshallah. Dhe delegacionet që erdhën atë vit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishin diku 60 delegacione. Do thotë 60 delegacione nga 60 fisë të ndryshme që e shprehen vullnetin me ju bashkangjit dhe me e dëshmu në nështrimin e tyre ndaj Allahut dhe pejgamberit tij sallallahu alaihi wasallam. Ndër fiset e para që erdhën te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ish fisi apo delegacioni i fisit Bahila. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e priti do thot këtë fis, i cili ishte në krye me Mutarrif ibn Kahin al-Bahili, dhe erdhi për t'ja shpreh pejgamberit sallallahu alaihi wasallam islamin e vet dhe islamin e popullit vet. Para se me ardh këta, pejgamberi alayhi salam ja u kish dërguar një herë fillimisht një misionar ose një delegat për me u tregu atyre islamin, një misionar nga mesi i popullit të tyre. Ai ish Abu Umama al-Bahili, sahabiu i njohur Abu Umama al-Bahili, se i transmeton hadithe të shumta nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ky shkoi me thirr popullin e vet në islam, me u mësu, do thot dispozitat islame, mirë po ata nuk e pranuan fillimisht. Derisa më vonë kur triumfoi pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, erdhën dhe e paraqitën islamin e tyre. Kur ardh Mutarrif ibn Kahin te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja mori besën pejgamberit alayhi salam për vetë e për popullin e vet, dhe pejgamberi alayhi salam ja dha një shkresë, ja dha një letër në cilën i kishte shkruajt edhe rregullat e zakatit që duhet t'i merren do thot popullit të tyre. Pas tyre erdh edhe një person tjetër që ish i pot njëjtës familje, mirë për nga një bark ndryshe, i quajtur Nahshal ibn Malik al-Waili, nga fisi do thot Bahila. Edhe ai e pranoi islamin dhe i tregoi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që populli i tij ka një nënshtrim e mendim të tillë, dhe pejgamberi alaihi salam edhe këtij ia dha një shkresë. Ajo shkresë përmbante tekstin si në vijim: Bismika Allahumma, me emrin tënd o Zoti ynë. Hadha kitabun min Muhammedin Rasulillahi li Nahshal ibn Malik. Kjo është një shkresë nga Muhamedi i dërguar i Allahut për Nahshal ibn Malik. Wa man ma'ahu min Bani Wa'il liman aslam. Dhe kjo vlen edhe për ata që kanë ndjek nga fisi Bani Wa'il dhe janë bë musliman. Wa aqama as-salata, dhe e falin namazin. Wa ata az-zakata, e japin zakatin. Wa ata'a Allaha wa rasulahu, dhe ju nështrohen Allahut dhe të dërguarit të tij. Wa a'ta min al-maghnami khumus Allahi wa sahma an-nabi, dhe nga plaçka e luftës ja japin, e ndajnë pra 1/5 që i takon Allahut dhe hisën e pejgamberit të tij. Wa ashhada ala islamihi, dhe dëshmon për islamin e tij. Wa faraqa al-mushrikin, dhe apo distancohet dhe largohet nga mushrikët. Fa innahu aminun bi amanillah, personi i këtill e ka garancën e Allahut. Wa bari'a ilayhi Muhammedun min adh-dhulmi kullihi, dhe Muhamedi është i distancuar nga zullumi ndaj të këtillët.
wa anna lahum an la yuhsharu wa la yu'sharu wa amiluhum min anfusihim. Dhe atyre ju takon dhe kanë të drejtën që të mos të bohen, të mos u merret një dheta dhe punëtori i cili e merr do të zakatin të jetë nga mesi i tyre. Kjo është shkresa e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam drejtuar këtij fisi e këtij populli. Edhe në këtë shkresë i vrem disa kushte që i paraqet pejgamberi alayhi salam për me jau pranu këtynve në nështrimin, për me jau pranu besën. Dhe kushti i parë që ata të nënshtrohen, pra të bëhen musliman, të deklarojnë islamin, gjithsesi shahadeti. Kushti i dytë ishte që ta falin namazin. Do thotë këto ishin kushte, nuk ishin do thotë thjesht fjalë të kota, ama ishin kushte që nëse e respektojnë këto kushte, atëherë kanë garancinë e Allahut Azza wa Jall. Mirë, nëse nuk i respektojnë këto kushte dhe i shkelin, atëherë nuk e posedojnë privilegjin e garancisë të Allahut fuqiplot. Pra kushti i dytë është që ta falin namazin. Kushti i tretë që ta japin zakatin. Sepse pa këtë një shoqëri nuk mund të qëndrojë. Një popull që don me hyrë në islam si popull, nuk ju lejohet, pra nuk ju pranohet pa e dhënë zakatin. Wa ata Allah wa rasulahu, dhe në nështrohet Allahut dhe dërguarit të tij. Pra kjo është një ndër parimet islame, sepse ai që paraqitet se është musliman dhe pretendon që është musliman, deklaron një gjë të tillë, ai s'ka drejt më ta kundërshtoj Allahun, s'ka drejt më ta kundërshtoj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në urdhëresat e tyre. Kur ju vjen atyve një urdhëres pe Allahut Azza wa Jalla pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ajo që ka më shumë të ju mbetet me thënë është e dëgjuam dhe u nënshtruam. E dëgjuam dhe u nënshtruam. Dhe pastaj punojnë me punë të tyre, me veprat e tyre, atë sa të munden me ju nënshtru Allahut fuqiplot. Në mesin e këtyre kushteve ish edhe plaçka e luftës. Një popull i cili është musliman dhe ndodh që të luftoj, atëherë ata e kanë këtë kontratë me Allahun Azza wa Jall që një të pestën e plaçkës ta lajnë për Allahun fuqiplot. Çka i bën kjo me lajnë për Allahun fuqiplot? Me lajnë pra në arkën e muslimanëve, në arkën e shtetit islam, të cilën pastaj udhëheqësi i muslimanëve e shpenzon aty ku duhet dhe ashtu që Allahu Azza wa Jall e ka urdhëruar. Thot wa ashhadu ala islamihi, edhe e dëshmon islamin e tij. Pra se islami nuk është thjesht një fjalë që dikush e deklaron dhe pastaj e mbyll librin e tij dhe vazhdon me jetën që ka qenë më herët. Islami kërkon dëshmi. Ajo dëshmi është me vepra dhe punë të cilat shihen në jetën e tij edhe në anën e jashtme. Wa faraqa al-mushrikin. Dhe kushti i fundit që përmend ndër kushtet e për t'ja u pranu islamin dhe për ta lidh marrëveshjen me këtë popull, thot dhe ata distancohen dhe largohen nga mushrikët. Distancohen dhe largohen nga mushrikët. Pra nuk qëndrojnë në një vend të njëjtë ku qëndrojnë mushrikët, nuk e përzin jetën e tyre me mushrikët. Vendbanimi i tyre është enkas veçmas me vendbanimin e mushrikëve. Nuk jetojnë në një vend ku mushrikët gjykojnë, mirë po ndahen prej tyre. E kjo ka qenë pra një prej bazamenteve, një prej kushteve që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pastaj halifët e drejt pas tij ja u kanë kushtzuar njerëzve që nëse doni me qenë musliman me u bashkangjit islamit, atëherë duheni të largoheni prej mushrikëve, sepse muslimani nuk duhet të jetojë në vendin e tillë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot ana bari'un mimman yuqimu bayna adhhuril mushrikin. Mushrikin pra, on jam thot
i distancuar dhe unë s'kam të bëj me atë njeri që qëndron dhe jeton në vendin e mushrikve. Unë s'kam të bëj me atë njeri dhe jam i distancuar nga personi që jeton në vendin e kufarve dhe jo muslimanve. E kanë pyet pse ja Rasulullah kështu? Ka thënë sepse zjarret e tyre nuk përputhen. Zjarri i muslimanve kallet për hir të Allahut Azza wa Jall, ndërsa zjarri i kufarve kallet kundër Allahut fuqiplot. E nuk ka mundësi që një musliman të jetoj në vendin dhe në mesin e shtëpive të jo muslimanve. Është obligim që një musliman të largohet nga vendi i tillë, edhe nëse e ka pranuar Islamin në një vend të tillë. Pra, ata që jetojnë në vendet e perëndimit, edhe nëse kanë lind në ato vende, momentin që bëhen musliman, duhet me ju kumtu ky realitet që nuk ju lejohet me jetu në ato vende. Nuk ju lejohet me jetu në mesin e atyre njerëzve, edhe pse mundën me qenë familjarë të tënve, mundën me qenë baballar të fëmijët të tënve, por duhet patjetër të largohen nga ato vende, sepse rrezikojnë do thot Islamin e tënve. E mjafton fjala që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më thon, unë jam i distancuar prej teje dhe unë s'kam të bëj kurrë me ty, që ai person ta kuptoj realitetin e Islamit. E kjo do thot është për ata të cilët veç jetojnë në ato vende. E çka për ata të cilët do thot migrojnë enkas në ato vende. Pastaj aty diskursi është edhe më i rënd, fjalët janë më të rënda dhe personi i tillë llogaritet tradhtari i ummetit, llogaritet tradhtari i muslimanëve dhe i tillë rrezikohet që të dalë nga feja e tij dhe rrezikohet që të mos i pranohet asnjë vepër, as farze, as nafile. Prandaj këto ishin kushtet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja paraqiti këtij populli, këtyre muslimanëve, me nga cilat pra ne marrim mësime dhe kuptojmë se si duhet jetoj një musliman. E këto kushte dhe këto mësime pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i than nga mendja e tij, nuk i than nga vetja e tij, por i kish shpallje prej Allahut Azza wa Jall, sepse ai nuk fliste nga mendja, por çdo gjë që e thoshte ish shpallje prej Allahut fuqiplot. Andaj fa innahu aminun bi amanillah, i tillë është i sigurt me sigurinë e Allahut. Vlen vetëm për ata që realizojnë këto kushte. Çdo kush që e shkel ndonjërin për këto kushteve, atëherë ai nuk është në garancinë e Allahut Azza wa Jall. Ato mundet me kap dënimin, ndëshkimin dhe hidhrimin e Allahut fuqiplot, edhe pastaj ditën e Kiametit të ringjallet me njerëzit e tillë ku ka jetu duke e hidhruar Allahun fuqiplot. Dhe edhe në këtë hadith pra thot wa bari'a ilayhi Muhammedun min adh-dhulmi kullihi, dhe Muhamedi është i distancuar prej tij dhe zullumit ndaj njerëzve të tillë. Wa anna lahum an la yuhsharu, tha dhe atyre do thot ju takon që të mos tubohen. Që të mos tubohen e kish fjalën, do thot dietarët e kanë komentuar në dy forma, dhe kanë thënë njëri kuptim është që të mos i thërras pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për luftra. Edhe kuptimi tjetër ish që ata nuk e kanë obligim që të tubohen kur është nevoja për me ja mbledh sadakan. Mirë po, punëtori i cili e mbledh sadakan, ju shkon secilit do thot në për vendin, në për shtëpitë e veta ku i kanë. Wala yu'sharu, edhe e kanë të drejtën që t'ju mos u merret 1/10 si taks nga pasuria. Sepse zekati nuk ka të bëjë me 1/10, por ka të bëjë me 2.5% apo çerekun e 1/10. Tha wa amiluhum min anfusihim, edhe punëtori që e mbledh zekatin është nga mesi i tyre. Jo një punëtor i jashtëm, por një person i cili e njeh gjendjen e secilit, e din gjendjen e secilit dhe din pastaj se si me ja marr zekatin dhe pasuritë të tyre dhe ku me i çu ato, ku me i dërzu pastaj. Këtë shkresë ja shkroi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Në këtë vit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në muajin Muharram, pra edhe në muajt në vijim, ja nisi me i dërgu punëtorët e tij të sadakas, realisht punëtorët e zekatit. Do të filloj që ekzekutivi islam të funksionojë në mënyrë të organizuar dhe
në secilin vend që kishin pranu Islamin, ku kish musliman, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dërgoi punëtorët e vet dhe përfaqësuesit e vet për me mbledh zakatin nga pasuritë e njerëzve. Dhe pejtonëve do thot kish i dërgoi në San'a Muhajir ibn Abi Umayyan, pastaj në Hadramaut Ziyad ibn Labid al-Bayadi, pastaj në Tay edhe Banu Asad Adi ibn Hatim, dhe të tjerë do thotë që dërgojnë në përfisje të ndryshme për t'u atubuar dhe për me u ambledh zakatin. Sepse kjo ish urdhëres prej Allahut Azza wa Jall, edhe nuk kishte bëj asgjë me dëshirën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo me këndjet dhe tekat e ndëkujt për njerëzve. Por kjo ish thjesht një obligim që Allah Azza wa Jall ja kishte dhënë vet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ai kishte obligim ta çojnë vend detyrën që e kishte dhënë Allahu fuqiplot. Kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dërgonte këta njerëz, këta përfaqësues për me jau mbledh zakatin këtyre fiseve, i këshillonte me këshilla të ndryshme. Edhe një prej këshillave ishte që mos t'ja marrin njerëzve pasuritë që i kanë më të mira, do thotë ajkën e pasurisë. Mirë po, le t'ja marrin pasurin mesatare, as ato më doptat që pastaj të dëmtohen të varfrit, mirë po pasurin mesatare, duke u largu prej ajkës së pasurisë. Do të thotë nga mesi i deveve, jo me ja marr ose lopëve ose deleve, jo me ja marr ato dele të lopë që kanë të majme të mira, të shëndosha, por disa që janë më mesatare, të cilat do thotë ju shërbejnë pastaj edhe të varfërve. Pastaj këshilloi do thotë që këto pjesë të zakatit që i marrin me i dërgu sa më afër që munden. Do thotë tek të afërmit sa më ngat që i kanë. Do thotë nëse ja merr dikuj pasurin, me këqyr me ja çu tek të afërmit e tij sa më afër që i ka. Vllaut, axhës, djalit axhës, kështu me radhë. Duke u largu. Nëse s'ka doon të afër, pastaj rrethi pak më i gjon. Nëse s'ka rreth pak më të gjon, doon prej afërsisë së gjakut, pastaj ata domethënë që i kanë afër me shtëpia, pra fqinjeve të tynve. Nëse s'ka se fqin, pastaj tek banorët e atij qyteti ose fshati ku jetojnë, e nëse s'ka aty, pastaj në fshatat e vendbanimet me radhë, në mënyrë që të praktikohet ajo rregulli që Allah Azza wa Jall i ka obligu te puna e zakatit, tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim. Të marret pasuria nga të pasurit e popullit dhe t'u jepet të varfërve të tyre. Do të thotë që ajo shoqëri të lulëzoj, mos të mbetet do thotë me një dallim të madh në aspektin ekonomik, por do thotë le të ketë një balancë. E nëse mirret pasuria nga mesi i tënve edhe dërgohet në vende të tjera duke pas aty do thonë ende njerëz që meritojnë sadakan, atëherë kjo është një do thotë një gabim që nuk përkon me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndër këshillat e tjera që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju dha sahabëve të tij që i ngarkoi me misionin e tubimit të zakatit, i tha që të kenë kujdes të mos marrin, pra të mos zhvatin pasuri, më mundu do thotë dikush me nal diçka për veten e tij nga pasuria e zakatit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon Ubada ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu se kur e kishte pejgamberi alaihi salam për me mbledh zakatin, i kishte thënë: Ittaqillaha ya Abul Walid. O Abul Walid, tutju adrua ju Allahut Azza wa Jall. La ta'ti yawm al-qiyamati bi ba'irin tahmiluhu lahu rugha. Mos ndodh që më ardh ditën e kiametit duke e bajt në qaf një deve që plet me zë të madh. Au baqaratun laha khuar, apo të vish me ndonjë lopë që plet me zë të madh, au shatun laha thuaj, apo ndonjë dele e cila blegërin me zë të madh. I thot ja Rasulullah, inna dhalika lakadhalik, i tha i dërguari Allahut, apo në më çështu ka ndodh?
Tha i walladhi nafsi biyadihi. Po tha pash ato që ka shpirtin tëm në dorë. Pra njeriu i cili e zhvat pasurinë e shtetit, pasurinë e muslimanëve, kur i jepet ndonjë detyrë, i tilli në ditën e kiametit si dënim, si dënim paraprak. Mos flasim për dënimin pastaj që e merr për të shpërlan nga ky mëkat në xhenem. Me po si dënim paraprak në mesin e njerëzve në ditën e kiametit, don Allah Azza wa Jall që me ja shplu këtë mëkat, që me pa gjithë se çka ka bë. Se zakonisht zhvatja bëhet fshehur azi. Do thotë ja jepni rishfet, ja jepni diçka ose zhvatni pasuri pa ditë tjerë, kërkush ndoshta se din. Ama në ditën e kiametit Allah Azza wa Jall don që ata me ja shfaq haptazi. Edhe ja shfaq bashkë në formën më të poshtërsume, kur del para gjithë njerëzve, edhe ka një deve në shpinë ose një lop ose atë sen çka ka zhvat pe zekatit. Madje jo thjesht që e marr në shpinë, e mendon njerëzit mos më e pa. Po edhe ajo bërtet e plet më të madhe që çdo kush sa më shumë që anin me kthy kryqse çka u ka nijet ky zot. Kushdo që është e din thon ky person e paska poshtruar Allah Azza wa Jall dhe sepse paska vjedh pra në dunja paska zhvat nga pasuria e muslimanëve. E kjo është domethënë një pjesë e ndëshkimit të atyre që e bëjnë një mëkat të tillë. Në ditët e gjatë këtyre misioneve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ja kishte dhënë sahabëve, ndodhe edhe një ngjarje e cila mban kohë mësime për muslimanët. Tregon Abu Humayd as-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu, thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kishte një sahabi në fisin Banu Asad, një person me emrin Ibn al-Lutbiyah, i biri i Lutbiyes. E kishte që me mbledh zakatin. Edhe kur kthehet me pasurinë që kishte të buë, që kishte mbledh, i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur e merr pejgamberi alayhi salam tash me ja llogarit pasurinë që e ka sjell, i thot hadha lakum wa hadha li. Thot çto janë t'jujat, ndërsa kjo është e imja. Thot kët ma kanë dhënë mu dhurat se më kanë duke mbledh zakatin. Çto i kanë dhënë për zakat, ndërsa kët ma kanë dhënë mu si bakshish. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e dëgjon një fjalë të tillë, ja jep atij një këshill e pastaj edhe shkon hyp në minber, e falenderon Allahun Azza wa Jall me hyrjen e hutbes dhe ju drejtohet muslimanëve në përgjithësi, ju thot: "Ma balu al-amili nab'athuhu fayati fayaqulu hadha laka wa hadha li." Thot çka është puna me do punëtor që piqojnë në misionet e tënve, edhe pastaj kur po kthehen po thënë kjo është e juja, ndërsa kjo pjesë është e imja. Fahalla jalasa fi bayti abihi wa ummihi fayanzuru ayuhda lahu am la. Pse vall ai s'po rrin në shtëpinë e babës apo të nanës vet, edhe le ta kqyr apo shkon dikush me ia dhënë në dhurat apo jo, në bakshish apo jo. Walladhi nafsi biyadihi la ya'ti bi shay'in illa jaa bihi yawm al-qiyamati yahmiluhu ala raqabatihi. Thot pasha ato që kanë dorë shpirtin tem. Çdo kush që ndal diçka në këtë formë ka me ardhur në ditën e kiametit duke e bart në shpinën e tij. In kana ba'iran lahu rugha, nëse është deve ka me bajt në shpinë duke plat pra. Au baqaratan laha khuar, apo lopë e cila plet, au shatan tay'aru, apo dele që blegërin. Dhe pastaj pas këtyre fjalëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ngriti dorë drejt qiellit dhe tha: "Ala hal ballagt, ala hal ballagt, ala hal ballagt." Aja u kom transmetu, a kom çu fjalën vën, a kom çu fjalën vën 3 herë. Do thot për me i bë dëshmitar gjithë ata që ishin prezent se këtë gjë ja u kom tregu dhe ja u kom transmetu, andaj e kom hek obligimin nga qafa ime.
Pra, për këtij hadithi e kuptojmë realitetin e zhvatjes se nuk ka të bëjë edhe nuk duhet me qenë zhvatja vetëm me formës në mënyrë të fshehtë. Me marr me fshehtësi. Mi po ndodh zhvatja edhe kur dikush munohet me marr me duke ia dhënë një interpretim të caktuar. Pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e justifikoi interpretimin edhe arsyetimin e tillë që ja tha ai sahabi, edhe pse ai e bënin nga padituria. Ish rasti i parë që po ndondi diçka e tillë. Edhe mendja atij e mori që tash këto më kanë dhënë mua bakshish, tash unë janë të mia, të më takojnë mua, se mua më kanë dhënë. Ama pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e çortoi atë edhe gjithë tjerët, edhe i mësoi se kjo është zhvatje e pasurisë. Zhvatje e pasurisë së zakatit, pasurisë huaj, pasurisë së muslimanëve. Nga ky hadith pastaj dietarët kanë nxjerrë norma edhe dispozita e kanë thënë se punëtori i cili punon në një qoftë në punë të shtetit, qoftë në punë të dikujt tjetër sipërmarrës privat, nëse i jepet një bakshish gjatë orarit të punës, përderisa ai është duke kry punën e tij, atëherë bakshishi i tillë nuk i lejohet pa i dhënë leje, do thotë sipërmarrësi apo ai i cili në qoftë ai sipërmarrës shteti apo një person privat. Pra bakshishi i tillë nuk lejohet pa raportu tek sipërmarrësi apo punëdhënësi. E kjo është domethënë një fatkeqësisht do thotë në vendin tonë, në shumë vende tjera realisht kjo dispozit nuk respektohet edhe harrohet edhe sheh punëtor do thotë të shumë që nalin bakshishe të tilla. Ama realisht për muslimanin një gjë e tillë llogaritet haram dhe ndaluar. Edhe në ditën e Kiametit ka me dalë para Allahut fuqiplot, do majt në shpinë atë bakshish që ka marrë pa lejen e punëdhënësit. Mirë po, do të më shku te punëdhënësi, edhe me ja raportu bakshishin që ja kanë dhënë, mi kanë dhënë kaç, edhe ai pastaj nëse ja lejon i merr. Nëse s'ja lejon, s'ka drejt mi thon a mboni zullum që mi mori parët e mia. Sepse ajo nuk i përket personit, por i përket punëdhënësit. Sepse ashtu që ka sjell pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith arsyetimin edhe shembullin që vazhdo të rrin në spital në këqyr apo t'japin bakshish. Rritin në spital në këqyr apo t'japin bakshish. E kjo do thotë është një mësim që muslimani do të më pas parasysh për mos me zhyt pasurinë e tij. Edhe këtu do thotë në këtë temë kemi edhe hadithin tjetër që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë hadaya al-ummali ghulul, pra ka thënë drejt për drejt, dhuratat, bakshishet e punëtorëve llogariten zhvatje, ghulul, zhvatje, e cila do thotë llogaritet haram dhe pasuria e tillë nuk i lejohet njëri. E shohim këtu edhe një fakt tjetër, do thotë një dobi shumë të fshehtë ose të imt. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka bani? Do thotë e çortoi atë person edhe doli publikisht ju tregoi njerëzve. Publikisht e përmendi rastin e tij. Këtu kemi do thotë edhe atë mësimin tjetër që ky lloj çortimi publik që i erë këtij personi, edhe pastaj emri i tij u përmend në për transmetime, ishte edhe për faktin si një lloj çortimi, për faktin se ai veprimin e këtij nuk e la fillimisht me pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po më një herë veproi me mendjen e tij. Çka tha kur shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mëse tash on ty të ka ndodhur diçka e re, që si ka ndodhur kërkuna më herët. Edhe për diçka të re në fe, zguxon, do thotë me vepru që është ta marr mendje. Por nëse mundon mi thon ja Resulullah, që to pasuri njerëzit që mi kanë dhënë janë zakatit. Ndërsa që tjetër më kanë thënë është e jotja si bakshish,
mirë po unë ta kom sjell ty, e ti pastaj çka do të më bëj me këto? A më lejohet mua me marr apo çu shndron dispozita? Do thotë ai nuk e bani kët. Mirë po më një herë shkoj, i tha, kjo në t'juja të kjo është e jamja. E kjo, pra e nxiti atë farë zemrimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që do thotë si vepron dikush prej muslimanëve një veprim të tillë pa pyet pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Edhe pse ish diçka e vogël, diçka e thjesht, mirë po e mori një çortim për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e që për neve është simsim se njeriu nuk guxon të veprojë në çështje të fesë me mendjen e tij. Sa do të imta që janë, por duhet të kërkoj argumentin e saj, duhet kçyr a ka fol dikush për ulemave për këtë punë, a ka një transmetim, a ka një hadith, a ka një ajet, diçka, pastaj të veproj. Ndërsa veprimi me mendje gjithmonë në fe është gjë e urryer dhe nënçmuar dhe e poshtruar. Gjatë këtij viti, në fillim pra të këtij viti, ndër personat që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dërgoi tek fisi Banul Mustaliq për me marrë zakatin e tënve, ish Al-Walid ibn Uqbah ibn Abi Mu'ayt. Uqbah ibn Abi Mu'ayt ka qenë prej kufarëve të Mekës që ka vdekë në kufër. Ka qenë prej atyre parive të Mekës që ka vdekë në kufër. Walidi ka qenë i biri i tij. Edhe dërgon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Walid ibn Uqbah te fisi Banul Mustaliq, i cili ka qenë populli i Juwayriya bint al-Harith, gruaja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra peçon të kushte miqtë e vet. Ama aty ndodhi një ngjarje që u bë sebeb për të zbrit disa ajete kuranore të fuqishme dhe mësimdhënëse për muslimanët, që solën mësime të fuqishme. Kur shkon merr rrugë Walid ibn Uqbah për të shkuar te fisi Banul Mustaliq, gjatë rrugës duke ecë, ja nisi një hin disa dyshime, disa vezvese, dhe ja nis me u frigu. Që tash ku të shkoj, pale që shumë pranojnë, a ma japin zekatin, as ma japin, mos pajiri për ndodh, më vrasin, më rrehin. Do të mendimet këtilla, edhe nalët në gjysë rrugës, kthehet për të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ama ku shkon tash në Medinë, Allah alem, çish është sprovu edhe pse është sprovu, nuk arrin që m'ia tregu të vërtetën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mi tregu që më kthy për shkak se më ka kap frika. Mirë po i thot ja Rasulullah, inna al-Harith mana'ani az-zakata wa arada qatli. O i dërguari i Allahut, Harithi, ai fal kryesori i fisit, më pengoj me marr zakatin dhe deshti me mbra. E kjo, edhe këtu pasaj kur e shohim këtë ngjarje çka do të zhvillohet tash, e kuptojmë veprimin e Abu Bekrit pas vdekjes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe shohim që Abu Bekri kish marrë mësim prej bash veprës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur i dëgjojmë këtë fjalë pejgamberi alaihi salam, e përgatit një ushtri, një garnizon të vogël ushtarësh dhe i nis për me shku tek fisi Banul Mustaliq, tek do thot kryetari i tyre Al-Harith radiyallahu ta'ala anhu. Dhe kur e sheh në anën tjetër Al-Harith, kryetari i fisit Banul Mustaliq, e sheh që halas ka ardh do thot përfaqësuesi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, halas ka ardhur me marr zakatin. Se do thot ish mësuar që në çat kohë të vitit me ardh dikush një përfaqësues për me jau lyp zakatin. E këtë vit nuk ardh, u vanu, çka u bë? Edhe më një herë e kapën do thot do brenga që diçka s'është në rregull. Edhe përgatit domethënë disa njerëz prej fisit vet niset me shku drejt Medinës. Dhe ushtria e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam bashkë me
njerëzit e fisit Benul Mustalik takohen gjatë rrugës. Edhe e shohin Harithin, kur i takon Harithi i pyet, thotë ka jeni të shku kështu si ushtri, çka ka këtë të bu? Ka jeni nis? Thënë janë nis për tek ti. Pse të kun? Thënë sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka çuar njëri tek ti për më ta marrë zakatin, Walid ibn Uqba pra, ama ai po thotë që ti s'ja ki dhënë zakatin dhe ki desh me vra. Harithi thotë la walladhi ba'atha Muhammadan bil haqq ma ra'aytuhu battatan wala atani. Thot jo pasha ata që ka dërgu Muhamedin me të vërtetën, thot as që kum pa ndonjëherë Walidin, edhe as që më ka ardhur, do thot në vendin tim. Edhe vazhdon rrugën, shkojnë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur hyn mbrana, pejgamberi alayhis salam më një herë ja preti, thot mana'ta az-zakata wa aradta qatl rasuli. Tha nuk ke desht me dhënë zakatin, ke pengu zakatin, edhe ki desht me vrat të deleguarin tim, aja këthen thët la walladhi ba'athaka bil haqq, jo pasha ata që të ka dërgu me të vërtetën, ma ra'aytuhu wala atani, thot as se kum pa as që ka ardhur bilet e unë, wa ma aqbaltu illa hina ihtabasa alayya rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, khashitu an takuna kanat sakhitatun min Allah azza wa jalla wa rasulih. Tha dhe arsyeja vetme pse kum ardhur në sot këtu, thot është për faktin se e pash përfaqësuesi i deleguari i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është vënu edhe s'ka ardh, edhe më hini tuta më kapi brenga se mos ndoshta Allahu azza wa jall është hidhru në isan me mu, apo pejgamberi i tij është hidhru në isan me mu. Don kjo ish veç të kjo qasja e këtij sahabijut ndershëm me undala me meditu, e kuptojmë një realitet shumë të madh se çysh do të me pas breng muslimani realitetin e fesë. Çysh do të me pas breng hidhrimin e Allahut azza wa jalla pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mos me llogarit një gjë të tillë, domethënë si diçka të thjesht, me i bë punë, domethënë hajde se s'ka gale. Me ju tut Allahut azza wa jalla më shumë ti se çdo kujt tjetër. Me ju tut, do thotë frikës largimit nga suneti e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam më shumë se çka do tjetër. E kjo pastaj do thot na jep mësime se çashtu një që duhet të respektuar edhe trashëgimtarët e pejgamberëve, pra dietarët tan, të cilët flasin me hikme, flasin me urtësi, edhe veprojnë me urtësi, edhe qëndrimi i tyre duhet me qenë i rëndësishëm për musliman, sepse ata janë përfaqësues të pejgamberëve, përfaqësues të pejgamberit ton Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur ja tha këtë fjalë Harithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë Allah azza wa jall i zbriti disa ajete kuranore që u bënën mësim për muslimant edhe do të mbesin deri në ditën e Kiametit. Tha ja ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. O ju që keni besu, kur t'ju vjen një fasik, një mëkatar me një lajm, atëherë vërtetojeni lajmin e tillë, që të mos e godisni një popull me ndonjë veprim ignorant, e pastaj keni me u pendu për veprimin e tillë pasi ta keni bë. Kjo është pjesa e parë, do thot ajeti i parë që e kishte zbritur dy ajete tjera. E veç për këtij ajetit kemi mësime të shumta, që muslimani nuk guxon asnjëherë me ungut, nuk guxon asnjëherë me vepru pa i vërtetu gjanat. Sepse që shka arë në hadith, ose që kanë thënë ulemaja, se vërtetimi i një lajmi, i një pune, është sukses prej Allahut, ndërsa ngutia është vepër e shejtanit. Prandaj besimtari muslimani nuk duhet me ungut. E këto Allah azza wa jall ja çoi do thot si këshill vet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pastaj gjithë muslimanëve që fillimisht duhet vërtetu lajmet. E kjo na vjen në neve sidomos në ditët e sodit, në ditët kur shumë lehtë është bë me përhap një lajm, me një klikim, me një lëvizje të gishtit, ti e përhap lajmin matutje. Me një do thot prekje të ekranit,
ti e përhap një të keqe matutje, nuk e këqyr se çfarë pasojë mundet me pas ajo keqe. Dhe fillimisht njëherë, a është lajm i vërtet, a mundet me shkaktu, do të thotë kjo fitnë në mesin e muslimanëve, a mundet me shkaktu fitnë dikujt që e sheh çat lajm, a nuk e këqyr, do të thotë ai lajmi çka përmban, a përmban mrena muzik, a përmban mrena, do të thotë femra të zhveshura, a përmban mrena ndonjë shkelje sheriatike, ndonjë fjalë në bidatxhis, ndonjë mësim shkatrues, a përmban, do të thotë hajgare me Allahun azza wa xal, gjëra të cilat nuk lejohet të përhapen. Ne kanë shpesh bëjmë gabime, e shohim e poston dikush një video. Në atë video kush çka paraqitet, do thotë një video tash që qarkullon nëpër rrjetet sociale. Paraqitet, do thotë këta fasikat edhe qafirat e Amerikës, domethënë të famshëm duke bë hajgare me Allahun azza wa xal. Edhe pastaj në fund ja kanë bashkangjit fatkeqësinë që po ndizën zjarret atje gjoja se me tregu se Allahu fuqiplot është hakmare kështu me radhë. Qysh guxon muslimani me e shpërnda matutje veprën e njerëzve që bëjnë hajgare me Allahun fuqiplot. Allahu fuqiplot e ka përmendur në librin e tij hynor që nuk guxon me najt njëri në mexhlise të tilla, ose duhet me reagu ndaj tyre ose me uçu. Se nëse qëndron aty, thot Allahu fuqiplot, inneke idhem mithlahum. Do thot, atëherë ti do të jesh sikur se ata që bëjnë hajgare me Allahun azza wa xal. E çush guxon muslimani madje dën fut me këtyrat video. Ajo është sikur se ti je në një mexhlis ku po shohat dhe po bëhet hajgare me fenë Allahut azza wa xal, e ti s'po çohesh pe aty. E këtyr deri në sa sekonda, 10 sekonda, 20 sekonda, 1 minutë, këtyr deri në fund, çush po bën njerëzit hajgare me Allahun fuqiplot me sifatet e tij ose me fenë e tij. Njeri duhet më tut për zemrën e vet se ka mundësi që do nëpërmjet kësaj video njeri të hyjë dyshimin në zemrën e tij. E le mos flasim pastaj për xhelozin që duhet me pas për Allahun fuqiplot e pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe për fenë e tyre. Mos flasim pastaj për këtë xhelozi, që nëse aty bëhet diçka hajgare me nanën tënde, me motrën ose gruan tënde, s'mundesh me e duru. Ama kur bëhet hajgare me Allahun, xhelozia duhet me qenë shumë fish më e madhe. E muslimani shkon vazhdon e këqyr deri në fund kishte shet devotshmëri, thot e Allah i shkatrof këta. Po as po tutesh që çajo dua ka më trat ty mas pari që ti pe këqyr deri në fund çat video. Dosh me hek më i herë. E le më pastaj me postu matutje ose me abon e like. Ti mënon që pe abon like-in se pe shfash në mësim tek tjerë. Po tregon se çysh Allah azza xal këta i pas ka dënu me zjarre. Ama nuk pe din që me këtë like dhe me këtë shfaqje që pe bën matutje, ti po përhap ma shumë një hajgare që është bën me fenë e Allahut azza wa xal. E kjo pastaj është mëkat ndër mëkatet e mëdha. Prandaj muslimani nuk guxon të thot me vepru pa mendu mirë. Fatabayyanu idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kur t'ju vjen një fasik, mos flasim një qafir. Tu fjala është për një musliman kur t'ju vjen që është fasik. Jo i besueshëm. Kur t'ju vjen me një lajm, nalo e vërtetoje. E mos flasim kur t'na vijnë këto lajme pej qafirave. A muslimani më njëherë mule ta shpërndaj, le ta shohin tjerë, se do thot një lajm shumë interesant, le ta kuptojnë tjerë për meje diçka. Duhet me pas kujdes çka klikon, çka kçyre, çka shpërndan. Sepse çajo mundet më bë shkak që Allah azza wa xal pastaj më ta marr udhëzimin nga zemra dhe më ja çu dikujt tjetër sepse ti nuk e meriton. Ajeti tjetër thot wa'lamu anna fikum rasul Allah. Dijeni se në mesin e juj është i dërguar i Allahut. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Nëse ai ju dëgjon juve dhe bën si do të çysh ti thoni ju në shumë gjana, atëherë thot ju keni më u shkatru. Ju jeni ata që keni më ranë në fitnë dhe keni më u shkatru. Andaj dijeni se kënë keni para jush të dërguarin e Allahut. Dijeni se kënë keni para jush për juve që tashmë s'është i dërguar i Allahut, por suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse mundohemi qatë sunet me e tjetërsua dhe me e bo konform tekave tona, atëherë thot la'anittum, keni me u shkatru. Edhe kjo është realiteti pse ummeti sot po shkatrohet.
sepse janë çu domethënë tyli çfarë baloshe, tyli çfarë magari domethënë duke u mundu fenë e Allahut azza wa jall me tjetërsu, duke vendos ligje si ka caktuar Allah azza wa jall, duke vendos bidate dhe ideologji që nuk i pranon shariati janë. Edhe këtu e shohim pastaj do thot kur ka zbrit, kur e kanë komentu këtë ajet, Ebu Sa'id Khudriu radiallahu ta'ala anhu, sahabiu i ndershëm, ja u ka lexu këtë ajet tabiinëve nxënësave të vet, edhe ju ka thënë, hadha nabiyukum yuha ilayhi wa khiyaru ummatikum. Ta peshini, është fjala për të dërguarin e juj, të cilit po i vjen shpallja, edhe për rreth tij ka qenë njerëz më të mirë të ummetit, do të thënë sahabët. Edhe kjo po ju drejtohet kuna, sahabeve. Nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam juve ju ngon, o sahabe, atëherë keni me u shkatru. Po thot, law ata'ahum fi kathirin min al-amri la'anitu. Nëse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kish ngu në shumë gjëra, thot ata do të ishin shkatru. Fa kayfa bikum al-yawm, ju drejtu do të tabinëve, e tha çka më thon për juve sot. Do thot nëse sahabët pas ka pas për sahabët hapësir që mendimin e tyre me shpreh para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse ai quhet shkatrim. Atëherë çka për juve ju tha kuna tabinëve, gjenerata që është lavdru pe gojës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E çka për neve që jetojmë 14 shekuj mos tënve. Kush është ai balosh që guxon me marr drejtën e me folën fenë Allahut azza wa jall me mendjen e vet? Kush është ai mendjelet? Kush është ai budall që guxon me bë këtë punë? Do thot, ama ka njerëz till, ka shumë njerëz till. Kanë fillu pej moti njerëz të till. Edhe ka ndicodit madje shumë numër i madh, shumë, të cilët janë pasues të atij do të shejtanit të parë që e ka qitë një fjalë till, që transmetohet do thot për imamin e ahlu ra'it, e transmeton vetë nxënësi i vet. Çka thot? Thot kana huwa yaqul, pra imami i ahlu ra'it thoshte, law adrakani an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam aw adraktuhu la akhadha bi kathirin minni wa min qawli wa hal ad-din illa ar-ra'i. Tha sikur të më kishë nxënë gjallë mu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ose unë ta kisha nxënë gjallë, thot do të kish marrë shumicën e mendimeve të mia. A nuk është vallë feja vetë se mendime dhe opinione? Do thot këto e tha, ai fa shejtani kryesor që e ndërtoi pastaj mbi mendimet e tij edhe parimet e tij u ndërtu një mëdhëb i tërë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po ta merr ka mendimin tënd. Allah azza wa jalla e çortoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam mos me marr mendimin e sahabeve, që mas pejgamberve ata njerëzit më të mirë, më të devotshëm, më të dijshëm, më çdo sen, më superior se komplet njerëzimi. Mesin e tyre ishte Abu Bekri, që komplet njerëzit me pas me marr imanin e tyre me qit me një peshore, anën tjetër imani e Abu Bekrit, Abu Bekri ja u kish kalu. E as qëtis kish bëm ja marr mendimin, madje as vet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam s'ka guxuar me dhën mendim të vetin kërshi shpalljes. E çohet tyli çfarë mendjeleti, tyli çfarë baloshi thot, ti shkon gjallë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kish marr mendimet e mia. E pastaj sa njerëz ndërtojnë bindjet e tyre, fenë e tyre mbi mendimet e këtij mendjeleti. Prandaj një gjë e tillë është vetëm shkatrim. La'anittum, thot Allah azza wa jall. Sikur të ndodh kjo, keni me u shkatru. Edhe këtë realitet e shohim, çdo kush që merr mendimet e njerëzve, karshi sunetit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai është shkatru. Çdo kush që merr, i jep përparësi mendimeve të veta, karshi fjalës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ai është shkatru. Unë jam i distancuar prej gjithë atyre të cilët jetojnë në vendet e mushrikinëve, në vendet e kufarëve. Kush e bën të kundërtën, ai është shkatru. Sepse ti pje përparësi fjalës, mendimit ton ka shi fjalës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mos prit udhëzim pastaj, mos prit mirëqenie pastaj, mos prit xhenet pastaj. Ai është shkatru. Prandaj muslimani duhet me pas parasysh këtë realitet. Pastaj e përmend edhe një
Në një transmetim tjetër e përmend Hasan Basriu rahimahullah një shkak tjetër të zbritjes së këtij ajeti. Një shkak tjetër pse ka zbrit, do thot ky ajet. Thot Hasan Basriu rahimahullah e transmeton, do thot, një ngjarje prej kohës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se një person shkoi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe i tha: "Ya nabiy Allah, inna bani fulan hayyan min ahya' al-arab wa kana min fi nafsihi alayhim shay wa kanu hadith ahd bil-islam qad taraku as-salata wartaddu wa kafaru billah." Tha: oj dërguari i Allahut, o pejgamberi i Allahut, fisi banu fulan e kanë lënë namazin dhe kanë dalë prej fesë, e kanë bë kufër. Do thot, sipas transmetimit, ky person kish një armiqësi me këtë fis, edhe u mundu me shfrytzu dispozitat e Allahut azza wa jall për me dëmtu këtë fis. Edhe i tha: ja Rasul Allah, e kanë lënë namazin, pra kanë dalë prej dinit dhe kanë bë kufër. Dhe فلم يعجل رسول الله صلى الله عليه وسلم, ama pejgamberi alayhi salam nuk u ngut, mirë po deshti fillimisht me vërtetu lajmin. E thiri Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu, edhe dërgoi tek ky popull, tek ky fis, edhe i tha: urmuquhum 'inda as-salawati fa in kana al-qawm qad taraku as-salata fa sha'nuka bihim wa illa fala ta'jal 'alayhim. Tha: shko edhe vëzhgoj këtë popull, vëzhgoj në kohë të namazit. Nëse i sheh që e ka lënë ndonjë namaz, atëherë tha: krye punën tonë, misionin tonë që e ki ndaj tyre, luftoj pra. E nëse i sheh që namazet i falin, atëherë tha: mos u ngut ndaj tyre. Edhe shkon Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu para perëndimit të diellit dhe hyn koha e namazit dhe nalet me i dëgju, do thot pej së afërti, diku ku mundet me i vëzhgu se çka po veprojnë gjatë kohës së namazit. Apo nihet në ezan as po nihet. Edhe kur hyn koha e namazit, e dëgjon muezinin duke e thirr ezanin e akşamit, dhe e falin njerëzit namazin e akşamit. Atëherë thot me veti Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu, thot: un po i shoh që këta po falen, çka është puna? Thot: fala'allahum taraku salatan ghayra hadhihi. Thot: ndoshta mos pahiri është puna se e kanë lënë një namaz tjetër. Se në Islam një namaz me lënë çet pej dinit. Një namaz nëse e lënë dhe kur ti kalon koha, edhe nuk ki justifikim, nuk ka as bor, as shi, as udhtim, as smundje, as frik diçka, atëherë njeri del pej dinit. Edhe tha: po pres ta shoh namazin tjetër, se çet namaz për falkan. Se ka mujt Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu me këto far parimet e bidatxhive që janë ditë sotit, me thonë këta për falkan namaz, e pashtu e fal namazin e akşamit, po kthena se këta kokan musliman. Ama onan, tha: ti vrojtoj dhe namazin tjetër, se mos ndoshta këta kanë lënë namazin tjetër. Edhe i vrojtoj Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu derisa perëndoi, do thot, muzgu i natës, edhe uni ezani i yacis. Edhe njerëzit e falën namazin e yacis, atër Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu tha: un po i shoh që po falen. Ama tha: mos ndoshta është në namaz tjetër që e kanë lënë. Edhe tha: do t'i pres den mëngjes me pase a do ta falin namazin e sabahut. Edhe thot: gjatë natës ai popull, do thot, të cilët ishin fillestar në Islam, ama kishin mësu diçka prej Kur'anit, unë ishin në për shtëpitë të tyre duke fal namaz natë dhe duke lexu Kur'anin, librin e Allahut azza wa jall. Edhe kur u bë namazi i sabahut, po i pret Khalid ibn al-Walid, edhe e dëgjoi ezanin e sabahut, edhe i pa njerëzit duke fal namazin e sabahut. Dhe pasi e falën namazin e sabahut, kur dolën jashtë, e pan Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu, dhe i than: ja Khalid, ma sha'nuk? Tash Khalid ibn al-Walid u njoft si shpata Allahut azza wa jall, komandanti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
Edhe kur e pan aty, e ditën që diçka s'është mirë puna. I thanë o Khalid, çka puna me ty, çka kjo këtu? Tha antum wallahi sha'ni. Tha pasha Allahun, ju jeni puna ime, me juve jam ty marr. Than e pse çka është puna? Tha utja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qila lahu innakum taraktum as-salata wa kafartum billahi. Ka ardhur dikush e i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ju e keni lënë namazin edhe keni bë kufër në Allahun azza wa jall. Edhe kur i dëgjojnë këtë fjalë, ata njerëz fillun me çajt edhe i than Khalid ibn al-Walidit, na'udhu billahi an nakfura abadan. Thanë kërkojmë mbrojtjen e Allahut azza wa jall nga kufri përgjithmonë. Dhe atëherë Khalid e ktheu ushtrinë e tij, i ktheu kuaj që kish marrë me veti dhe shkon te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ja tregon ngjarjen. Atëherë tregon transmetuesi se zbriti ky ajet. Ja ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Fillimisht vërtetojeni pra. Thot Hasan Basriu, thot pasha Allahun, la in kanat nazalat fi haula'i al-qawmi khassatan innaha la mursalatun ila yawm al-qiyamati ma nasakhaha shay. Tha pasha Allahun, kjo ajet ka zbrit për këtë popull në veçanti, ama tha kjo do të thotë ky rregull, kjo dispozit nuk është anulu asnjëherë dhe ka më qëndru deri në ditën e Kiametit, derisa përfundoi do të thotë njerëzimi. Andaj shumë qartazi na përmend ky transmetimi i Khalid ibn al-Walidit, ky transmetimi i Hasan Basriut, se si sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kishin kuptuar që ai që se fal namazin, ai që e lan namazin, qoftë edhe një namaz e lan nga përtatësia pa arsyetim, i tili bën kufër dhe del nga feja Allahut azza wa jall, edhe nuk i pranohet pendimi ndryshe vetë se me u kthy me e fal namazin. Nuk i pranohet pendimi i tij ndryshe vetë se me u kthy me e fal namazin. E kjo do thot përputhet shumë bukur me ajetin kuranor se nëse i dërguari, nëse dietarët i ngojnë tekat e njerëzve, atëherë la'anittum, atëherë kanë me u shkatru njerëzit. E ata që mundohen mendimet e veta me i dhënë përparësi, karshi mendimet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk kanë me gjë tjetër vetëse shkatrim. Vazhdon ajeti, walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan ulaika humur rashidun. Thot mirë pa Allahu ja u ka bë të dashur juve imanin edhe ka zbukuruar në zemrat e juja, edhe ja u ka bë të urryer kufrin dhe mëkatin dhe kundërshtimin, të tillët janë njerëzit e udhëzuar, fadlan min Allahi wa ni'matan wallahu alimun hakim. Kjo është mirësi prej Allahut dhe begati. Allahu është alim edhe Allahu është hakim, pra i gjithdijshëm dhe urtiplot. Pra këto ajete zbritën atë ditë, i zbritën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam si mësim për sahabët, si mësim për muslimanët, se duhet qëndrojnë konform shpalljes së Allahut azza wa jall, duhet qëndrojnë konform përputhje me parimet e ehlu sunetit, me parimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet qëndrojnë fuqishëm sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse ata të cilët mundohen me vendos një hap jashta rrugës së sunetit, atëherë vetë se kanë vendos veten në fitne edhe janë drejt shkatrimit, po nuk u kthynë, nuk u pendun në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ish pra ngjarja e Walid ibn Uqbas radiyallahu ta'ala anhu, i cili ka qenë sahabi, mirë po e bëri një mëkat. Kjo ish ngjarja e tij që u bë mësim për muslimanët dhe shpresojmë që këto mësime të sjellin mirëqenjen tek muslimanët kur i praktikojnë, mirë po e lutim Allahun azza wa jall që të mos na largojë neve për mësime të tilla dhe të na mundsojë që të praktikojmë ato mësime dhe të jetojmë me ato mësime. E lutim atë që çdo gabim në të cilin jemi dhe çdo gabim në të cilin jetojmë, nëse kemi gabime të tilla, të na mundsojë që të shohim dhe të largohemi prej tyre.
dhe lutim atë që të na udhëzojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të na forcojnë në fenë e tij, e lutim atë që të na marrë shpirtin si musliman dhe në sunetin e tij, e në botën tjetër të na mëshiroj dhe të na fusë në xhenetin e tij. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa atubu ila Allah.